Të gjitha mediat e huaja i kanë kthyer syt nga riviera shqiptare dhe jo rastësisht. Janë peisazhet manitëse të krijuara nga male, terreni shkëmbor dhe ujërat e thellët e të kristalt, ato që e bëjnë këtë hapësirë të lakmuar jo vetëm nga vendasit, por gjithmonë më shumë edhe nga turistët e huaj. Revista franceze Figaro në autizëm ka listuar 7 vendet më magnitëse të rivjerës shqiptare. Destinacioni i parë që listohet është ai i Vlorës, i cili ka gjyret e egra dhe limane me ujra të pastra kristal. Turistët mund të vijojnë drejt qytetit së bukur të Orikumit. Këtu turistët do të mund të shijojnë një pamje panoramike që ofrojnë pyjet e larta deri në mbi 2000 metra mbi nivelin e detit. Shkrim përmendet edhe Dërmiu, Jala dhe Lukova, që i vlerëson për peisazhet dhe plazhet e bukura. Vijon me qytetin e Sarandës, i cili ndodhet pikërisht përballë ishullit të Korfuzit. Afër këtij qyteti ndodhet Ksamiri, ku turistët e huaj do të mund të çlodhen në plazhet e mrekullueshme dhe të notojnë afër ishujve të tij. Artikulli përfundon me Butrintin, një park kombëtar dhe vend arkeologjik i cili do t'i njohë turistët me historinë e largët të vendit. Për median franceze, ky sit arkeologjik është ideali për të përfunduar udhëtimin në Rivierën Shqiptare. Shqipëria nuk është ende e prekur nga turizmi masiv, por po të rrejë gjithnjë e më shumë turist që kërkojnë udhëtimet orientuara drejt natyrës dhe kulturës.